Përshëndetje, shikues të Radio Televizionit Ora News, nga Uron Aldo Sharka. Sot kam dalë sërish në terren, në zemër të Tiranës, për të pyetur shqiptarët, tani që po ka mbaruar edhe karantina, se kur ka qenë hera e fundit që ata kanë kryer marrëdhënie seksuale. Kjo nuk është as pak një pyetje risi, është një pyetje e bërë shpesh nga gazetarët në terren, por edhe pse jemi në vitin 2020. A kanë shqiptarët turp të flasin për seksin? A kanë ata turp të tregojnë se kur ka qenë hera e fundit e tyre që kanë kryer marrëdhënie seksuale dhe a bëjnë seks? Ore, një pyetje kisham, kur ka qenë hera e fundit që ke kryer marrëdhënie seksuale? I ka qenë gjithë po bëj. Kur ka qenë hera e fundit që keni kryer marrëdhënie seksuale? Po pse keni kaq turp flisni, nuk e bëni ju? Kur ka qenë hera e fundit që keni kryer marrëdhënie seksuale? Një najt 15 vjeç më Po vrasë. Nuk kam koment. Kur ka qenë hera e fundit që keni kryer marrëdhënie seksuale? Se mbaj mend, po ka më tepër se 2 muaj. Po mirë, jo keq. Se unë i pyes të shqiptarë, po këto kanë frikë përgjigjen, më këto s'bëjnë seks apo çfarë? Se kanë turp thua ti? Ato janë ose shumë të shthurur, ose janë shumë të ndershëm që u vjen turp me thanë, njëna prej këtyre janë. Kur ka qenë hera e fundit që keni kryer marrëdhënie seksuale? Unë marrëdhënie seksuale që më 75-ën. Marrëdhënie seksuale? Po, i kam kryer në vitin 2016. 2016, ne jemi në 2020, pra keni praktikisht 4 vite. Po, në Washington. Në Washington. Po pse s'ke gjetur ndonjëherë këtu në Shqipëri? E kam gjetë një atje që e kam atje në prag gjithmonë atje. Ku e ke? Washington DC. Kur ka qenë hera e fundit që keni kryer marrëdhënie seksuale? O djali, ç'a bëhet më? Se që ke gjithë këtë çunë. Ore, kur ke bërë seks për herë të fundit? Pardje. Pardje, ë? Mirë? Mirë. Bravo, të qoftë. S'bën fare? Pse? Që pyetje bën? Qa pyetje, po seks më, si që bën gjithë bota? Më pas. S'bëni ju? Si s'bëjmë ne? Apo s'të lë barku? Jo, barku s'ka të bëj. Po ha, pra kur ka qenë hera e fundit? Çdo natë, çdo ditë, çdo... Bëni gjithmonë, domethënë edhe mbrëm. Po, sa po mbaroj punë erdha. Se maj mend. Për zotin, seriozisht e? Po. Nuk bën fare? Si jo, më? O çuni, të të bëj një pyetje se që gjithë ky çunar, kur ka qenë hera e fundit që ke kryer marrëdhënie seksuale? E, S'bën duket, jo, dukesh që s'bën. Okej, mirë pa. Ore, kur ka qenë hera e fundit që ke kryer marrëdhënie seksuale? Shut What? Era e fundit Po, herën e fundit. që kam kryer, jo, ka një orë. Para një ore? A ke bërë dush pak? A? A ke bërë dush? A, qa dush? Po sa zjate, sa durove, sa zjate? 2 orë e gjysma. Qa xhaxhi. Kur ka qenë hera e fundit që ke kryer marrëdhënie seksuale? Shumë gjatë. Faleminderit. O çuni, mund të të bëj një pyetje? Jo. Kur ka qenë hera e fundit që keni kryer marrëdhënie seksuale dhe po s'më përgjigje as ti për këtë pyetje, unë do të heq vizën më. Po sot në mëngjes. Sot në mëngjes. Nuk ka mosh tash i mo për... S'bën më fare, e? Ja, pa ja se s'bën. Bojmë për ditë apo për ditë? Oj, nuk e dojmë fort shumë se ka lënë shumë rrugëve. Me gruan apo me të tjera? Pse bën dhe me të tjera? Jo, se bëj shaka.